fără ca harul natura nu prind la sub doi. Lăsa de ce? Să mă cu dorm. Păi să bucur apoi eu. Ziște, dedi. Nu puteam ce să se uiți tot. Până la stică sărbitul, stică mai turbit, stică sărbitul. De tine că-i stărbit dormir, temi. Eu unii am sărbit, unii băie 12 mai vite, eu sunt 12 mai vite. Nu că cam probleme fără. Po să mă s-a dat tămun. Sot, ju jeni duke bërë plajsh. Unë jam i përreshëm edhe në të adhën e dimit. Në ditë me djel, i shoj i kanë në mjep. Për të marrë vitaminën D, si shoni edhe ju. Pasa edhe në ujë futemi, nuk është atë futemi dhe në ujë, nuk është problem. Nuk janë vetë mund, ka shumë në vlorë, që si puna ime që është dhojnë këtë... Kone mirë, detin. Me ndoj dhe shumita e shikot, edhe këtu të shikot ashe i ka lëvizje, ka gjallëri, qyteti. Nuk e di si e ka vlora gjëndjen e këti mikrobje, si mund të temi. Koronavirus. Koronavirusit. Po di që qyteti i vlorës është nuk ka shumë probleme. E kuptoj. Si ju duket vlora pa makina? Unë e mi knashun me këtë që shikoj. Më mirë këshu. Do të kisha shumë pak makina. Do të ishin kontrolora dhe makina do të ishin të jenë kontrolora. Jo, me jute, kjo s'ke sëndalon do gjatë, i kërkon koha, va. Po, fol. Me sa shikoj, nuk keni frikë nga koronavirusit? Jo, absolutisht, fol edhe dje, për ne pëthëm. Isha dhe një tjetëri, kujdun ku qatë atë të një thaj. Po, ishte dhe në Facebook e pash. Ju e mposhni duke bërë plashe duke marrë djelë? Unë në toj dhe vërpoj, nuk është të thashu. Jam i përreshme, edhe në pasaj ke rapot taun, së kol bine, ka shumë dhe vlora që bëjnë. Urdroni zotri, unë kam dalë dhja me e mirë që të argëtoj e sot është dashtë buzdetit. Për mua, kjo zgjidhja me e mirë dhe shtu e ka menduar edhe këtë gjë bëra. Se edhe në shpi brënda nuk mund të rjetë. Ajo që ka bërë e Tirana është gja me e mirë për mua që i mbyllit të gjitha, shteti kjo e shteti, kjo do bëhet edhe mbaron filmi. Tani ku është loja? Njerëzit duhet të sensibilizohen me ato që urdat jep shteti. Normale që të sensibilizohen, se kemi të bëjmë me një popullsi të tërë, nuk kemi të bëjmë me individ. Individi, kush nuk do, do marrat e që meriton. Kush do bëjë si të shteti, pra ndaj kjo është epidemi, nuk të pyet kjo. Se kush jeti, në qovë se do vemi të themi që unë jam unë, si asë një gjënë këtë dunja. Para përëndis njëzit janë një loji. Atje kur vetet a i vëndi nuk të kuj ka qënë bret, dhe kuj ka qënë shameti, dhe kuj ka qënë mehmeti. Atje nuk të pyot njëri. Pra ndaj kryeministri për atë që ka bërë gjënë më të mirë për mua, për të shpëtuar familjen shqiptare në tërësi. Këtë mendim kam, këtë thash, nuk e di orti vllaim, unë e zgjodha rrugën time. Dola në buzdetit, koha është e ngrët sot 22 temperatura, inshallah ngrët koha, shpëtojnë njerëzit, shpëtojnë gjitha gjera. Si ju duket vlora pa makina? Vlora pa makina është gja më e mirë për mua. Makina janë na 20-30 vjeqare këtu, ndotin ambientin, ndotin aerin, për mua të punojsh me makina me ujë do ishte më mirë, do shpëton të bota, po do të dishti bioksidi karbonit, vetëm në nafta e pa djegull, makinat e vjetra e në to që shkatrojnë globin. Do të arënojnë vetëm ajo. Qofse dhe në shkenësash shpik makinat me ujë, do bëjë gjënë më të mirë për mua. A mendoni se të paktën njëherë në muaj dhe ishte mirë një fundjavë pa makina? Po pak tjetër, jo njëherë në muaj, ore. Po më shumë, më qazuti. Për mua do të ishte dy herë në javë. Të shtunë të djelë. Që do makinat? Me ro bicikleta, kina është 1.300.000.000 popu, edhe me bicikleta janë më mirë në gjithë bota. Se sargjojnë gjëve të fitojnë. Në makinat unë kam dalë me undje, mund të kemë nën, që të themë, 10 makina, 15 do kisha 2 palatë. Asë njëherë në makina s'ketë mirë. Aleminde. Aroje, të jeni mirë, edhe isha lash në shpëtonë Zotin a kjo epidemi ka që madhe që ka mërthyër botën. Isha lash më me pak viktima jare bina aleminde. Se mirë halet, halet i...